E kam një pyetje sot, o Allah, që s'ka kush që s'e din. I hap kamt e ja shti dhamt. Qysh? I hap kamt e ja shti dhamt. Kush a? Nuk ka banalitet. Kile, ah, Allahi. Nganom. Njerëz që kur e ke pas pjaçu këtë banane, Allah i dhe. Hapja kamt një herë. Që ja hapa Edhe ishte në kamt. Edhe ja shti dhamt. Përshëndetje. Përshëndetje edhe juve. Qysh jeni të kalu sot? Mirë, shumë mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Qysh jeni të kalu sot? Mirë, mirë. Ngam. Ju jeni? Ilmi Lutulli. Ilmia edhe Edhe Emërllahi. Pasa shukri. Emërllahi, Emërllahi, Po e di, po sa të e këti sa herë. Ngam. Ilmi edhe shukri. Ngani. E kam një pyetje sot, o Allah, që s'ka kush që s'e din. I hap kamt e ja shti dhamt. Qysh? I hap kamt e ja shti dhamt. Kush a? Nuk ka banalitet. Allahi. Se më jike. Bananën kur ta qeresh do të mja. E, suj, vis pak. Hajde ko, hajde ko, hajde, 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 oh, hajde bre, oh, hajde. Jo, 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 hajde, oh, bravo, e ka qëllu. Hajde, mos ma prish, mos ma prish gjepin. Që asistenti, asistent edhe ti, bano asistent. Ikën, ku, basa shukri, sa letë e ke qëllua. Qysh? Sa letë e ke qëllu, ti ndore ki, Vallahi, ndore ki. Bananët janë Dorën e majt. Janë do pem. Që unë po që kanë do kalori. Veç pak, shukri, nga mua. Po. Ti ndore ki, e ke qëllu, po jo bash mirë. Ndore ki, Që ndorën e majt. që. Oh, dhe ma ta qenaj, Allah hile, oh, nganom. Njerëz që kur e ke pas pjaçu këtë banane, Allah hile. Hapja kamt një herë. Që ja hapa Edhe ishte në kamt. Edhe ja shti dhamt. Ku e gjete ka shlet? Po më thonë drejtën qëre, tash seriozisht, me do shok jena të shku Përpari me, ma e do? jena të shku me pa e Korab Rexhepi, një gazetar i njohur është i smu në spital. Po, Korabit ja hëngra bananet. Ani ka tjera, ka. Edhe unë s'jam kanë të mujtë heq, pasa e, shukri. fjala, vallahi, qëre ti Korabin e një se ju gazetarët keni kontakte, Po, keni e bërë, unë e pak ma herët fola në telefon. fort djalosh, fort gazetar i mirë, pa sha sytë e vallit. Po. Ai pse u tot ai shukyet, baca shukri, pse u tot ai shukyet, që thash ja hap kam te, ku i shkej ke menja ati, Zahir Pali ku i ka shku menja, a bananja ke, ai te po qënë s'përdori banalitet. Baca shukri, a hën banane ti? Po. Për shka shqiptarët e kena shprehi bananet i qena veç kur të i smut, pse mos ma bleti kur një ki dhe bana më thonë, haje kushtrim sa je i shnush? Kur t'jam i smut, ty be mos mi beni heq, ty be një hangsha, se s'moj. E po ti nuk je i smu su Korabi, Korabit pjaçaj. E Po ti je kara, shnosh. unë jam i shnush, ti be mi kusa jam i Njeri shnush. shnosh, nuk më mi ble. E, që unë po ta tham, unë po ta tham një këngë ja kënej kitë njerëze. Sa t'jam gjallë, ti shpirtin falma, se kur des dash vërrin kalma, se vallahi s'nima kur des. Jo kur des. Po Edhe kur t'jam i smut, Kur t'jesh i edhe kur t'jam smut. i smut, kur t'jam i smut, mos hajde kur më mpa. Kur s'ëm ke orë sa jam i shnosh, e po mje kur jam i smuta, kur syt mos t'i pafsha. Allahi, ma shumë se po vije, po të vizitoj unë, e po Jo, më jo, fret ti, mua, e po unë pim s'më- kafe, unë njerëzve- e po më qanë rashni bile me Emanuel Demen, aj, Po, kus, po, kus, po, e lëm Emanuelin për na. në ndër. Ti do, unë po them që njerëzit e kena shprehi që ta. Kur e nina diku për mosha, gruaja, çika, baba, nipi, vjera, vjerri, kesh kancer, qohen i madh dhe i vogël e së gjok shkojnë e shohin. I madh dhe i vogël. A kur të gjallë, ty ben shkosh kush m'jap Pra, qelderën. Dita shqiptare është ma shumë do të me vizitu njerin e smu, se Jo, kur e mirë vallahi, është. Ja, jo, vallahi. Tradita shqiptare është me vizitu njerin sa të shnosh Kur e sa t'jam- të mirë. Kur t'jam shnosh, mos ma baj gajle heq. E, kur E t'jam tani i e smu, keshe gajle po vje më ma baj ti kur të vish më vizitu me një sëke me një kile banane kur t'jam i smuta. A me qenë detja, me Po ta normal bleni sa t'jam i shnosh se një kur t'jam i dasha, smuti ben as banane s'muj mi hangër, as sëka s'muj mi. I han, po, Jo po. ty besmoj që o të më dhimt një kishti kamës. E qëra vesh edhe e gjibin bananën. Është të më dhimt një kishti kamës që ti ma dhove një banan faleminderës, sa jam gjallë, kur des, e vinë vërrim i madh dhe i vogël që kur në shpi tonë s'janë konë, për vërrim na vinë. Shka na vinë ato njerëz? Janë vërrim ty nuk të vije kurrë. Je, njerëz. Ti dush me ardh te unë. Po njerëz, po shkojna, edhe na shkojna, si po. përgjithësi po tham. Po. Kish dek gruja filanit, Çohen krejt shkojnë me, me vorros. A kur të kanë gjallë kurrë s'i kena fol. I kena ra për ditë për rrethi, një sëk s'ja kena çu Ajo është e keq, ajo është gabim. E keq është ajo. Kur në drekë as në darkë s'e ke thirr, çohet vjerra filanit, shkon me ja pa vjerrën filanit. Ti kur s'i ke shku sa ke shnosh? Ish në spital koritmi, a s'thojnë që i na korit sa o kanë shnosh mos me shku me pa. Për vjerra, edhe në që shlasin të reja. Po i shoh që Allah ja preft guhën e vjerra e reja vjara bi. Ka dale. O shoh që ki vjerrën, thot vallahi thot fryma po e mund po e mundon ka pak. E inshallah i nalet. Po dhe që je... Njona tjetër. Njona e kishton një vjerë. Për vjerra. Ishin kanë dy vjerra nër me dy reja nër me vetë, ishin taku në autobus e thot, çka ki moj ti, thot e kam vjerrën smut. Ti po ti çka ki, thot edhe unë e ma smut. Thot dek vjerra jote. Kjo tjetra thot dek edhe e jotja, edhe çohen shkojnë. Tu zhdryp pi autobusit telefoni të dyjave. Hajde se ju ka dek nana. Ja ka njell, ja ka njell, po, po. E, se kur t'ja dush dikujt atë keqen, ta çon zoti në familje tane. Ti s'pe do vjerrën, kush ta ka ba djalin? Qajo vjerra keqe, qajo gërgjulka. I ka qërru sytë një gjilpon, të t'i ba ojat e të ta ba qezën, për shka mu duk nusja me e mirë. E kur kish shku prej autobusit, a ish gëzua, kish kajt e reja. Ja, ja, nisën me kajt për vjerra e reja, Këtë për nan, a për vjerrat ishin qotha, i na ma mirë. Hajde, e bofshe ditën e mirë. Kur është, kur u smu tha vjerra me dek, tha shkoj i qiti reja 12 për peq. Kur e qitën vjerrën me la, tha reja kryet në tra. Kur vdiq vjerra, u zdrit kejt, tha, u zdrit kejt taborri, tha i tha, ishalla me veti nënën ta mori. Po normal, disa reja bojnë qafet kur t'i des vjerra, e disa kajnë gati, gati sikur për nënën e vet. Vallaj da kaj veç për sy e faqe, mi pa koj shiket, që po koj keshe pedo. Një vjerrë nga, Kish dek një vjerrë një dita, ne e dishmi tanë ditën vjerra e reja vet i theket hangshin dreqin e të mos zafta akshami ajo një ditë vdiq. Ja nisi ajo të bëllaisti pa jo heket ka je për të të Thash kush kish dek tha vjerra kësaj, thash po shuni më i thash kjo tanë ditën shka si thët e trunë shka si thët, thash e sot kë ka tu kajta, qënë, hajde pa. Po, po. Çfarë mesazh ju kishe dhënë gjithë vjerranave? Vjerranave? Po. E, po mesazhi jem është secila re është e re në moshën rinore. Jo e re, normal, mos më konë e re. Do të me këshillue, do të me këshillue për gjana sa ma të mira edhe me respektue sikur evladin e vet. Unë i kam dy djem, dy reja mirë, po unë nuk dalloj Për rejat e mia sikur sikur vajzat e mia. A e thu me lot zemrës, a e thu veç me fjalë më të një dynja në televizor? Me lot zemrës, se mu më njohin Ferizajlit. Jo, që ta po them që të njohin. E, po më njohin Ferizajlit, e sidomos shumë familjare kojshi, çfarë paraqitje bojnë ndaj vjerr, ndaj rejave, veç edhe ato ndaj vjerrit, ndaj mesë edhe gruan kur kom pas gjallë, fort i kanë bo hishme. A s'thojnë najherë vjerrat e rejat e tua, më thonë, o babuç, shkofsh te nana. Ja, dhe që shumë thojnë, më thojnë, ishalla e gjon xhenet, kur? Po valla... Po valla, i së, dhe? E jo të dashur miq, rrini me neve se e bukra ka një emër, në hajna banane.